Familiar, miq, bashkëveprimtar, qytetar të Suarekës dhe zyrtar të lartë të institucioneve qendrore e lokale ishin mbledhur në Suarek për të nderuar dhe respektuar veprën dhe jetën e dëshmorit Besim Drecaj, në 18 vjetorin e tij të rënjes heroike. Bashkëshortja e dëshmorit është krenare për veprën e tij dhe rafen se si në ditën kritike të 3 majit të vitit 1999, pas vrasjes së kriminalit serb, Besimi i thot asaj se e ka kryer një punë që duhej të kryente. Atë ditë erdhën të tre policë me gjithë dragan shushkiqin në borën tim, në ora 9 për mëngjesit me 3 maj. Unë isha me fëmijë vogël me 6 në shtëpi dhe i thashë kuroni ditë, thashë kanë ardhur do policë në borë. Duli kuronja, ju tha që babi është në punë. Ata shku në punë, tani edhe 3 orë me jeta unë në shtëpi, të rpita një tre fëmijë tjerë që këmë pasë në shkollë. Edhe asfalti veç pushit që i veç ati përshkojnë ka puna besimit, unë e dita si di shka ati me besimin në borë. Edhe Elbana kërë në klasën e tretë, edhe kërë për shkollë, tha, ljumë nana, tha, ide dalim, tha, për shpije. Tha, shajtë me nana në dilë, tha, shti me këta dy të vajgjit, tha, shune me këta tre, tha, shdu me dekë qëtu. Ljumë nana, tha, smujmi jetu pa tyve. Ta një mura fëmi një bana gati dhe dule. Shkuva të nana jemi, në kurish, aty jam të ku me besimin. Besimi i shkon të arfushës thotë, erdhe aty, tha, që ta fëmi, tha, kam qef, mi jek, mi qunë grikas, tha, të tizja jemi. Që aty u përshëndetëm me besimin, i mora fëmini qova të tezja besimit, edhe aty u përshëndet me koronin, e koronin më nëzisi u ndopi tina, një kapuqe alea koronin në kry, edhe aty u ndopi tina. Pjesë e këti aktiviteti për kujtimor ishte edhe ish kryeministri i Kosovës, lideri i AK-s Ramush Haradinaj, i cili tha se Besim Drecaj ishte patriot tipik shqiptar, i cili tregoi një heroizëm të pashoq. Në përvjetohet të rënies heroike, të Besim Drecës, një luftar i Zotit, tipik shqiptar, që s'ka pranue me asnjë çmim poshnimin nga armiku, nga pushtuesi. Rruga jetës tij e ka qenë deri në Flim, po një Flim që është heroik. Do thotë ai në vetë është hero, se flimi i tij është luftë me dome për armikun, po edhe me Flim për te. Ndërkaq kreu i komunës së Suarekës Blerim Kuqi tha se dëshmori Drecaj është simboli guximit dhe trimërisë, si dhe njoftoi për nisjen zyrtare të procedurave që presidenca e vendit ta dekoroi me urdhërin heroi i Kosovës, dëshmorin Besim Drecaj. Vepra e tij në proces, sepse Besim Drecaj nuk e ka pas vetëm aktin heroik me rastin e flejimit e vetë, po ka pas edhe disa akte tjera në proces. Është një simbol i guximit e i trimnis, jo vetëm për komunën e Tiranës, po edhe për mbarë Kosovën. Është një paraprisë edhe krijimit të brigadës 123 të ushtrisë shlirëntore të Kosovës. Shumë ushtarë të brigadës 123 kanë pas idol Besim Drecën. Sot po ashtu, unë si kryetar komune e filloj nismën e procedurës për ta shpallur presidentja hero të kombit Besim Drecën. Sot pra me rastin e akademisë për kujtimore edhe promovimit të filmit dokumentar për ta, do të nisë procedura shpallës hero të Besim Drecës. Pas vënjes së kurorave në shtatorin e dëshmorit në shtëpinë e kulturës Ug Bytyçi në Suarek, është shfaqur edhe filmi dokumentar kushtuar jetës dhe veprës së dëshmorit Besim Drecaj.